Sindikon, një reality show në psikologjinë e njerëzve. Në fakt, këto si eksperimente sociale kanë nisur, pra themi që në vitin 1999 me Big Brotherin që është realizuar në Holland, janë konceptuar si eksperimente sociale për të parë individet, çfarë dinamikash sociale kanë, teksa u kufrizohen dhe u kontrollohen, teksa marrin parasysh që janë frymzuar nga George Orwell, nga me librin e tij të famshëm, ku personazheve, personazhet kontrollohen, u hiqet liria dhe kontrollohen, censurohen në të gjitha format. Dhe pak a shumë edhe reality show i Big Brother përfaqëson këto dinamika, pra temi sjellja njerëzore, pavarësisht se quhet reality show, asgjë nuk është reality show dhe asgjë nuk është realitet. Dhe individët që pretendojnë se janë aty dhe janë vetvetja, në fakt ato nuk janë vetvetja, përsa ko marrin parasysh që çdo gjë është e kontrolluar, përsa ko marrin parasysh që është një skenar, që prodhohet, kontrollohet, gjithçka, asgjë nuk mund të jetë reale, sepse realiteti në vetvete, ne jetojmë realitetin dhe realiteti është tërësisht ndryshe.